Bisogna di esoterismo. Si cleric do të nisë me prallën e një prishti. Një prishti një herë shkoj me popullin për të varosur një, për të shpën të vdekurin në varet. Udës prani një pylli, prishti ta qëndroni një minutë këtu. Arsyeja për të cilin qëndroj nuk u muar vesh dhe njerëzia po çuditshin si e la të vdekurin atje. Kur e pani që kthehet nga kisha me një dyfek, edhe heshtin i tha, edhe ja krisi, edhe pasaj do hajdi ja për këte, ju thash, këtë prisin e këtu, këtë punë kisha. A manor urat, po e letu vdekurin këtu në mes, ta, këtë vrash një ljepur, budalen ju tha, ju, tani, i vdekur i pret, ljepur i nuk pret. Si do kjo të ashtë të hymë në themën e dedis, si mjetë rastis që të kemë, që të kemi një katër aniversare të ndryshme. Aniversari i parë është aju aniversari im i klasit të 12, një mjenë një dhe 12 të Harvardit, një klas shumë i matë, të një me njerës janë bërë shumë të dëgjuar, nuk do të përmëndë shumë emra, po mund gjithon vetëm që jati i prezidentit të sotëmi ishte një nga shokët e klasit, Harvard 12. Jati i nusës sekretarit të shtetit, Fuazi, ishte një nga shokët e klasit tonë. Edhe natyrisht me disë të tjerëve edhe bëndenëzë. Tashi, nga një anë, është një gjë e çuditshme që të rrosh 80 vjet aqë sa kam rroj durumë, se tamam 80 jam tani. Nga një anë është një trimëri, por nga anë tjetër është një mjerim. Një mjerim i cili mund të përshkruhet shumë bukur me atë meselë, me një meselë të Luizit të 14 të Francës. Luizi 14 të Francës, që nga një nga mbretërit më të dëgjuar të Francës, po në fundin e mbretërisë së tij pati shumë njerime. Edhe disa nga luftërat e tij i humbi në fund. Edhe një herë një nga ata generalët që humbi atë luftën më të fundme, vajti që t'i bëjë një raport Luizit 14 edhe i shkreti zdinte si ta niste që ta tregon dhe mjerim që pësoj ushtëria frengër. Luizi 14 i tha, urdhëro, i thuaj, sa do lajme të hidhura këtë jenë, se në vërsën tonë s'ka lajme të mira. Një tjetër aniversare është ky aniversari i treti aniversari i vatës, ju thash për aniversarin e 80-s, timen, aniversari i klasit të Harvardit, aniversari i vatës. Që në qershor 13.1912 gjersot. Aniversari tjetër është aju i cila do të na vinjë në nëntorë, 28 nëntorit, i në aniversari i Shqipëris, i independensë shqiptare. Të shqitë vimë në aniversarin e vatës. Nuk do t'ju thonë shumë gjera, vetëm do t'ju thonë sa gjera të paka, të cilat karakteristike të kësaj organizate të madhe, të cilat lojti një rol historik në historinë e Shqipëris. E pare punës të emeloj Djelin, e cila është një gazetë që nisi më 1909, edhe po vazhdo në akoma, do më thënë një jetë pej 53 pjeqë, në mos lajtite. Ska asë një gazetë tjatër shqiptare cilët këtë një jetë hajtë të gjatë. Vatra
Në Kurushkel Shqipëria, pas luftës balkanike dhe përpara luftës dhe në kohën e luftës së parë, lojti pothuaj ka rolin e një qeverie në mërgim. Vatra po përmbante delegat në Evropë për të mbrojtur Shqipërinë, se s'kishte njëri tjetër që ta mbronte. Edhe këta delegati kanë Konica, edhe Turtulli, edhe Vatra, në tretë jashore të mblodhi para këti përmbajnë këto dërgata. Këta delegatë. Edhe jo vetëm përmbanim atë delegatët tanë, po përmbanim edhe delegatët e kolonive të tjera. Kur kolonia shqiptare e Rumanis dërgoj një dërgat në Paris, mbet në amanet se kishin vetëm hargjët e ullës për të vajtur atje, edhe sa kohë qëndruan pas asaj hargjët i paguan dhe Vatra. Vatra u përfaqësua me delegatin e saj më 4 të korrikut 1918 për para prezidentit Wilson, edhe fituam një nga miqtë më të mëdhenj i cili e shpëtoi Shqipërinë nga çovëdhimi. Në kongresin e Lushnjës Vatras kishte dhe delegate, po që njau fryma e Vatras ishte atje. Se cilët njerës, ca nga njerës që zgjodhi ky kongresi i Lushnjës, ishin njerës të Vatras për sëri. Kongresi i Vatras i Lushnjës, si që dini, bëri një këshillë të regjensës, edhe një nga ata, një nga pjestarët i kësaj këshille, ishte doktor Turtulli, delegati i Vatras. Kur formuan kabinetin, ministri i punëve të jashtme ishte Mehmet Konica, përsëri delegati i Vatras. Pas kongresit të Lushnjës ndjau lufta heroike për të dëbuar italianët nga Vlora. Asnjë nga generalet e mbëdhenjë shqiptarë a oficerët e asaj lufte nuk ishin shqiptarë, po fryma e Vatrës që atje, edhe kënga Vlora Vlora, si kundër e dini, është bërë nga një përfaqësojnë si Vatrës, të cilin e kemi këtu në mestorë. Ja dini e emrin, po për ata që se din, do të thomë, profesor Thomanasi. Pas ju qilrua Vlora, unisa edhe unë gjithu veta në Shqipëri, di që të bëjnë atje. Edhe me qëfarë pasaport shkova. A ka në një njeri që jem banë mëndë këtu, nuk përsa një 1, 2, 3. Me një pasaport të cilë në ka më ka dhenë qekrezi, si përfaqësonjës i Vatrës në Washington. Në Gjenevë, kuru pranua Shqipëria si pjesëtare e lidhjes kombeve më 17 dhjetorit 1921, kryetari i dërgatës përsëri ishte një përfaqësues një Vatrës, besoj që e njihni. Pastaj që na ngjau atje në Gjenevë, pasi mbaroi delegati juaj atë misionin e ti, mbeti amanet atje. Qeveria shqiptare s'kishte para. E vërtet që s'kishte para, ose nuk e deshte atë përfaqësonin si të kthej përsëri në Shqipëri, se nuk u duhej më. Përsëri Vatra i pagoj hargjë të ullës këtë shkojnë sa ndejmë. Tashi, dy fjalë për kryeministrin e Shqipërisë, ish kryeministrin e Shqipërisë që keni këtu. S'është fjala që të lëvdohem për veten time, po duhet ju thom këtë gjë.
aka shumë kombe në të cilat shumica të jenë Muhamedanë edhe të zgjedhën një kryeministër prift të krishterë. Kjo më duke dhe shë lëvdata më e madhe që mund të bëjmë shqiptarëve. Edhe këtë e thomë jo vetëm këti që të bëjmë një lëvdatë të zbrazur, po kur të herë që kam brastu, kam patur rastin kur isha në Shqipëri, kam hipur kalit dhe kam shetizur fshat me fshat dhe kam folur me fshatarët, me shqiptarët, fshatarët dhe me të vërtet u çudita për shkojtësinë e tyre. Edhe a herë thash me të vërtet, ky popull meriton çdo sakrificë që të fitojë një liri. Vatra Pastaza ka bërë një punë të lavdëruar, duke botuar libra. Libra tash i botohen shumë dhe kjo s'ju duket në një me rëndësi. Por libra që botohi Vatra ishin libra që botoheshin për herën e parë shqip. Si Othellua për shumë që botua për herën e parë, si Baraka e Ibanjesit, si Historia e Skënderbeut, si Don Kishoti i Manqës, shqip edhe si Historia e Skënderbeut shqip edhe inglisht, dy herë shqip, një herë inglisht, si Albania, Rock Garden of Southeastern Europe. Këto janë ca nga shërbimet e Vatrës në kohën e shkuar. Shërbimet e Vatrës në kohën e tanishme mund të përmblidhen me fare pak fjalë. Diellin, i cili ju përmendëm më përpara, po vazhdon këtu edhe ndriçon opinionin publik të shqiptarëve, edhe u jep shqiptarëve një tribun ku të çfaqen mendimet, ku të këmbejnë mendimet për punët e Shqipërisë. Edhe mos e kujtoni se Dielli dhe Vatra janë organizata të cilat e kanë jetën të shkurtër. Kemi ca miq shumë të mirë, shumë dorëhapur, të cilë kanë bërë plane që të sigurojnë për jetësim e Diellit edhe të Vatrës. Në më dhenë. I të gjua dhe emrat ato skalashipet që ka dhenë Vatra, edhe nuk di a e kuptoni atë rëndësinë e kësaj pune. Në kohën e vjetër, kur veja unë në Harvard, të ishën fi, ajo pagesa për në modë që 150 dolarë, vërtet e kjerë a herë dolarit, kishte një vlerë më të madhe. Po, si do gjohë, 150 dolarë, edhe besomëni që 4 vjetë që ndenja atje në Harvard nuk pagova si me telik. Parate parave, të kur u shkrova i pagova, se ndryshe nuk mund të shkruhesha. Po me të shkruar, po se një u shkrova atje, që u registrova, kërkova një mua, i mora prapa të parat që u dhash. Edhe qa herë e gjesa më barova, merë një scholarship se desh për një një marka, të merë një gjithë një A, edhe rallë zbris një në B. Kam qenë djali mirë. Po këtë përsërin nuk e thom që të lëvdoj, po duhet të thom sa lehti isha here që të studionjë. Merani me mëndë se azorisht të sot. Sot nuk mund të shkryesh në Harvard dhe pas të ti marrësh prapë parat edhe pas taj të studiosh edhe të mos paguesh asë një metelik po ti marrësh ato parat si në formë në scholarshipi. Sot duhet paguar për fatë të kej edhe paguar aqe rëndë sa ka shumë djema të pak që meritojnë të cilit kanë zotësine të vend që të studionë. Kështu pra Vatra bën një shërbim shumë të qmuar për këta djema që u jep rastin të vend të studionë.
Εσύ, βάτρα, στο τεμπέι, κτού ετούτια, άκανον οι πούν πόρτε περ βάτρα. Πω, κα, δισά πούν και μον τεμπέι, έδε τότε ο α, νεμερώνει. Νου και είναι το εμός του στρεγγούαρτη, το πρανόνι και το προγράμμα, το πανιστό προγράμμα, πως είτε ο κιόφτη, για μη σιγούρ και βάτρα το παζδόι, και το ποτήμε. Πως είτε ο κιόφτη, και τούτο ότι ο πέντησα, μια δύο-τρει λίμπρα τα τσίλατ δούχεν ποτούαρ εδε τσίλατ μουν την πένει βάτρα εδε τσίλατ μουν την πένει βέτον βάτρα. Προσέμπλ να Harvard κέμι κολεξιόνιν γαζέτες φαϊκονίσης νιες πάστα Αλβένια φαϊκού καπάτου σούμ κουσούρε εδε κουσούρι ήτι μη μάθ είστε και μπέντε σοκολέ εδε μήκη ποτέ νέσαι μεν παζητά και την κύθα τα σοκ ή μπέντε αρμήκη κουρμπάει την υφιάλ και του δώσαν παρλαμέντ εδε νίγα σοκ και του κοιντώδε σοκ οι παρλαμέντοι δεν τα μπάει μόνο αυτά σε εσάνιν φαϊκούν σε τσθώσιν ατιόν τόν μορθάς μύρι γίδακ τον τκικία τε κάπο καπάντρο τσα τε μύρα εδε μπάει τα νόφτε νίγα να το φιάλιτ με τε μύρα και καμπάτω την καμπάει του νιέ τον δίμε εδε περνία εδί την καμπάει του σου φιάλι πονούκουν τότε ασνιέτ και τον τροκάσι παρά τον κεθάς προ φαϊκ ασνιέ μίξ κίνστε αντιέ μπρόνιτα προβέτσι μέι, προβέτσι αγίου και φλίστε φαβόρ το τί. Σίδα και οφτικούς και του νεβάτρου, τον Ιεκουητόη και την Ιερή, τη Τσίλη, ποθού αιουρένη και την γη. Εδε ούπερ πόκι, τη σκρουάνι λίβρ μήτα. Εδε κοιό είστε γέα με ζόρσιμε προς τον πέρα προφαϊκούν. Σκάγγι μου τη ζόρσιμε σε τη σκρουάνι λίβρ προφαϊκούν. Φαϊκούν είστε νι βέπρ, εδε ελίντεν μέσα. Εδε αχαρώντε παστές, σε βαζδόντε. Σκάμπα ρούαρα σνίγκα το λίμπρα τη κανίσου. Και σε σούν πλάνε. Νι μη πλάνε. Που κοίτα μία, κοίτα κοίτα το πλάνε μπαρώνε με μια δύο τρει φράζα. Ινίστε, πας τα ειδώσετε. Μύρο ορτή σκρούαν, ψε ορτή σκρούαν ειδώσε, ναι. Μύρο ορτή σκρούαν, που κούσε κρυντών. Ειδώσε, μα μάρο ορτή σκρούαν, δεν κρυντών, τι είναι κρυντών, γιατί ούν. Δεν κρυντωστεί. Σύντα κι αυτό. Ντώθηκε του νινιερή, γιόμι κουητή, που νινιερή με τσίλι νου κουφλίστα κούρ, επίστε αρμίκουν με τέτοι μερούαρ, εδε αίγια σκρόι λίμπρ. Κερίμι. Λοιπόν, σου με ζόρσι με σε του εκτιμ πλήθτε, γιατί γίθα τον κέρα και οι κυσνίσου φαϊού και δε κυσλίν προγιούσμου, εδε τη βίντε νινιφόρμου. Οι βούροι, τριμρίζουν με μάδε, ούν νου το δμούν για τα μπένια σκρόβεται μη παραθένια της κούρτρου τέσι ατιέ αιώ Αλβάνια νήσι την ποτόχε μνημία τέτοιν τα νένδια δεστά εδε ομβούλ μνημία νήν την τεδιέτ κουρ χάρδι κτές αφαί μνημία νήν αφαί μνημία νήν την ανάν σάβιε δουέ δουμπδιέ δουέ ιστορία Ερηλίνδιες σκεπτάρ, ανεκτόν του διετβιέρτ μου την κέντε δέτεμ να Αλβάνια νεφαΐ.